Të mërkurën është dashur të mbajë seanca fillestare kundër 6 akuzuarve nga Bellanica e Malishevës për pengimin e personit zyrtar në kryerjen e detyrës, por në vend të kësaj para gjykatës u mbajt një protest. Shatarët e Bellanicës kishin protestuar edhe me 11 janar 2012 në banjë të Malishevës me pretendimin se tokat në për të cilat kalon të autostrada më par ishin të tyre, ndërsa ua kishte marë pushteti i kaluar duke i kthyer në toka shtetërore. Si pas prokurorisë së shtetit pikërish në këtë protest, Naim, Defrem, Hazer, Agem e Destan Hoxha dhe Indjeri M.S. penguan policët që kishin ndërhyrë për të shpëndar protestën duke i fyer me fjalë të ndryshme. Hazer Hoxha, njëri nga të akuzuarit para hyrjes në gjykat, tha se shteti duhet të gjykohet, e jo ata. Nuk jemi na ata të akuzum, por realisht është shteti akuzum, sepse shteti neve nuk në ka tretu si njerëz barabar, në ka tretu njerëz të dorës dyta, tretësa. Akuza është për vepër penale. Vepër penale unë nuk më merr mend që është vepër penale me mbrojtje drejtën tonë. Drejtën e pakundësueshme që drejtën për me mbi atu, jo për më pasunu. Rahman Sertoli, një bashkëshatar i Hoxhës, tha se ka dalë para gjykatës për të mbrojtur të akuzuarit. Nuk jam i akuzuar, por kemi dalë për krajet bashkëshatarëve, të cilët janë në rrugë të drejtë për mbrojtjen e pronës tyne private. Siç dihet, prona në shtetet demokratike është e shenjtë. Kënaqësit e dëluan ata që kanë marrë pronën tonë, kanë blerë me 11 euro prej shtetit. Dhe shteti prapë ja u ka pagu ka 900 euro, 2000 euro, ne po akuzojmë për mbrojtjen e pronës tona. Hazer Hoxha akuzoi edhe policinë për sjellje të dhunshme gjatë shpërndarjes së protestuesve para gati 3 vjetësh. Unë kam fakte që se mbrojtë. Unë kam fakte që ka që policia i ka nxitë sotën. Edhe ju më lut, moni se zbon. Moni se zbon se është nën kontroll ai problem. Po e kanë nxitë sotën edhe ka detaje. Seanca ishte parapartë të mbajt në orën 9:30, por 4 nga 6 akuzuarit u paraqitën me 20 minuta vonesë para gjykatës. Njëri prej tyre mungoi, nga se ndodhet jashtë vendit, ndërsa M.S. figuron si i vdekur. Në gjykatore nuk ishte as prokurori i rastit, ndërsa seanca u shtyp për kohë të pacaktuar, derisa të vërtetohet nga gjendja civile se i akuzuari M.S. vërtet ka vdekur.